Por si ju tham në hyrje të programit, do nisim një mega operacion i cili ka zbuluar edhe policë të përfshirë në krim. Më sakt, kolegu ynë Eraldo Harlica ka bërë dhe një investigim ku ka zbuluar edhe pjesëmarrjen e tyre dhe çfarë roli kanë pasur në këtë mega operacion po ashtu. Pas 4 muajsh hetimi, sektori antidrogës në policinë e Tiranës ka goditur një tjetër grup që merri me trafikimin e lëndëve narkotike. Në fakt, mega operacioni Tempulli 3 ka pasur 30 persona, 30 masa arresti me vendim gjykatë, deri tani mësohet se janë ekzekutuar 20 prej tyre, ndërkohë 5 masa të tjera janë komunikuar në qeli. Sipas policisë, janë edhe 10 persona në kërkim. Bëhet fjalë për një grup të organizuar që merrej me shitjen e lëndëve narkotike, por kemi pasur edhe këtë informacionin që shpërndanin afër shkollave. Rikthej edhe një herë kjo historia e shpërndarjes së drogës afër ambienteve të shkollave, të nxënësve dhe studentëve. Po, gjatë mega operacionit Tempulli 3 janë lëshuar 30 masa arrestimi, deri tani mësohet se ekzekutuar 20 prej tyre, ndërkohë 5 masa të tjera janë komunikuar në qeli pasi ishin arrestuar më herët. Sipas policisë janë shpallur në kërkim 10 persona të tjerë, pjesë e këtij grupi kriminal që dyshohet se shpërndante lëndë narkotike, ndërkohë që i përfshirë në këtë grup është dhe Enea Sulejmani, i arrestuar më 22 mars në rrugën e Kavajës në tentativë për t'u larguar agjentëve të anti drogës pasi tentoi të përplasë me makinë. Kreu i transportit ndërqytetas Sulejmani u kap me 1 kg kokainë në makinë, ndërsa me të ishin dhe dy të tjerë, Igli Begaj, Shkëlqim Osteni, të cilët ndodhen në burg. Pjesa tjetër e grupit akuzohet se ishte edhe efektivi Reneas Ervis Shkurta. Ai akuzohet se bashkëpunonte me grupin që do shkëmbente 1 kg kokainë dhe në momentin kur Sulejmani ka përplasur agjentët e antidrogës, Shkurta ka njoftuar grupin tjetër që të largohet. Eraldo Arlisa, mirëmëngjes. Në fakt, mega operacioni i cili nuk e dim nëse ishte shkaktari apo jo, por në një farë forme kërkoi edhe një interpelancë për ministrin e tonë të brendshëm, sigurisht edhe për shkak për të kuptuar pak se çfarë po ndodh me drogën, me kapjen e figurave të cilët janë brenda policisë së shtetit. Çfarë kishte të veçantë në këtë mega operacion? Do thotë drejtën Tempulli 3, mua personalisht nuk më kalon shumë brez, ndryshe nga Tempulli 1 apo Tempulli 2, të cilat ishin të planifikuar nga policia e shtetit dhe punonin madje për vitesh për Tempullin. Tempullin e parë që arrestuan 300 persona, Tempulli 3 doli rastësisht, sepse ishte pikërisht ngjarja e 21 marsit, në cilën u arrestua Enea Sulejmani, i cili dha shkak arrestimit të këtyre personave që ishin u bën 35 urdhra arresti në fat. Në fakt, një Enea Sulejmani. Enea Sulejmani ishte një person i cili nuk njihej, më parë nuk ishte precedent të mëparshëm penal, por ishte një nga personat të cili ishte edhe organizatori i këtij grupi, i cili u arrestua ditën e ndjeshme nga policia. Ajo që bën përshtypjen e këtë operacion është fakti se pikërisht pas ngjarjes së 21 marsit, u hapen telefonat e Enea Sulejmani dhe u kuptua se atje kishte lidhje të shumta jo vetëm me persona të tjerë, jo vetëm me trafikantë të tjerë, por personalisht sipas informacioneve që un kam, Enea Sulejmani ka pasur lidhje edhe me punojës të tjerë policie. Fakti që në 600 persona të arrestuar, po them, në 600 urdhra arresti që janë bërë në të tre operacione të Tempullit, qoftë të Tempullit 1, qoftë të Tempullit 2 dhe të Tempullit 3, dhe janë arrestuar vetëm 2 apo 3 punojës policie, kjo më bën dyshime, më lind dyshime dhe për faktin se edhe policia vetë që janë kursyer figura të tjera brenda policisë, janë kursyer figura të policisë. Edhe këto operacione janë vetëm maja e icebergut e problemit të vërtetë. Te ky i treti, më shihemi te ky i tretë për ta kuptuar, sa persona të policisë mendohet që mund të jenë të përfshirë. Se bashkëpunëtor nuk e dim se si ka qenë bashkëpunimi i tyre, por përfshirë. Të them një numër të saktë nuk e di, por personalisht kam pasur informacione se ky operacion do ndodhte para 2 apo 3 javësh, i cili po punoi prokurori i Tiranës Albert Demirneli, që për mendimin tim është një ndër prokurorët me integritet. Për sa i përket kësaj detyre, ka pasur edhe një problematik të shtuar sa i përket kësaj ngjarje, ka pasur edhe vështirësi për ta konkretizuar ngjarjen. Edhe ditën e djeshme pikërisht për arsye se kanë qenë persona të përfshirë edhe nga rradhët e policisë. Ka pasur persona të përfshirë jo vetëm në drejtorinë e policisë, ka pasur persona të përfshirë edhe në drejtorinë e aeroportit të Rinasit, që kanë qenë të përfshirë në këtë ngjarje dhe në momentin që kam lexuar emrat ditën e djeshme, pashë një pjesë të tyre dhe ishte një ngjarje e cila me la pakshije të keqe. Megjithatë duhet përgëzuar policia sepse po goditen disa grupe në fletare në kërkesat e arrestimit. Mungonin zyrtarët e policisë. Okej. Okay. Që në rrugët e gazetarëve ju i dini këto emra. Emrat nuk dihen, por janë persona të cilët janë të përfshirë dhe fakti që zbërthimi i telefonit të Enea Sulejmani që në arrestimin e 35 personave të tjerë, do thotë që ai kishte edhe lidhje me policinë. Të paktën këto informacione kanë pasur unë.
Edhe do të thënë që Enea Sulejmani jetë vetëm... Që bënde kjo Enea Sulejmani? Do me thënë, sa vjeç ishte? Enea Sulejmani ishte një 28 vjeçar, a i kontrolon të gjithë pjesën e grupit, a i punon të së bashku, kanë qënë 5 persona që ishin, po them, krerët e grupit dhe ishin në drejtim të këtyre 35 personave. Enea Sulejmani quhet si Koka, është quhet si Koka? Enea Sulejmani ishte si kreu i grupit, ai punonte së bashku me Ilir Begen dhe Shkëlqim Ostrenin, që arrestuan me datën 21 mars. Do të thotë që si bashkëpunëtor të tyre kanë qenë edhe Ervis Gorellari dhe Fation Cili, i cili ishin arrestuar me datën shkurt. Ato kishin një veçantë në shpërndarjen e lëndëve narkotike, sepse merrin shtëpia me qera në Tiranë, merrin shtëpia të ndryshme, ndryshonin shpesh vendolljen, çonin drogën, po them, çonin kokainën, kanabisin dhe kryesisht janë marrë me kokainë. Janë marrë me kokainë dhe kanabis, kryesisht edhe heroinë, janë gjetur edhe doza heroinë. Dhe pse i merrin këto shtëpi me qera? Merrin vendolljen ndryshme sepse çonin të gjithë mallin atje, më pas ndanin në doza të vogla, që e shpërndanin kryesisht në klubet e natës, por edhe afër shkollave. Këta shpërndanin vetë apo përdorin sekser? Që mund të ishin edhe vetë nxënës, sepse kemi bërë këtë lloj bisede pak më parë që afër ambienteve të shkollave janë ata vetë që e fusin drogën brenda për brenda. Jo, këto ishin kryesorët që bënin ndarjen e drogës, ndanin në pjesë të vogla, por më pas kryesisht shpërndashin edhe me taksi. Me taksistë të licencuar, kryesisht në klubet e natës shpërndashin me taksistë të licencuar, që më pas u arrestuan nga policia. Sigurisht duhet të progëzuar fakti që shkatërruan një grup tjetër, sepse mund të jenë shkatëruar që nga shtatori 2023 deri në këtë moment që flasim, mund të jenë shkatëruar 24 apo 25 grupe kriminale që operonin në gjithë Shqipërinë, po kryesisht në Tiranë. Por fakti që nuk po arrihet sërish tek Koka, aty ku është problemi, fakti që nuk po preken edhe zyrtarët e policisë, tregon që ka sërish një ngërç edhe fakti që po mbrojnë njëri tjetrin. Po ky është një grup i madh për ta kuptuar Eraldo, se shpesh herë kemi folur për peshqit e mëdhenj dhe peshqit e vegjël. Janë këto peshqit e vegjël që po kapen apo vërtet po hyn policia, prokuroria thellë te grupet e organizuara kriminale? Mendoj që janë peshqit e vegjël që po kapen, çime që edhe brenda rradhave të policisë të ketë grupe të caktuara që merren edhe sa i përket lëndëve narkotike dhe punojnë pikërisht me këto trafikant, po themi, siç ishte edhe rasti i Enea Sulejmani. Ishte vetëm një person i cili u ka përvis shkurt, ai ishte punojës i forcave operacionale, i cili mendoi se bashkunoi me to, i cili jepte informacione, por për kontrolluar punën e gjithë këtij grupi, të gjithë këtyre personave, nuk mjafton një person, nuk mund të kesh mbrojtje në një person, nëse nuk është nëse nuk ka potencë. Është shumë pak një pra punojës operacionale. Që një punojës operacionale nuk e ka aq fuqi sa të mbrojë një grup të strukturuar. Absolutisht. Kam pasur mundësi edhe në një investigim që kam bërë në emisionin që ku punoj, kisha mundësi të kishim kontakte vazhdueshme me institucionet. Një ndër problematika sot që po ndodh në institucionet tona të drejtësisë, sa i përket SPAK-ut, policisë edhe AMP-s, është një konkurrencë e brendshme se kush çon më shumë persona drejt arrestimit. SPAK-u nuk ka besim të policisë, nëse marrin operacione të ndryshme që bën SPAK-u. Qartë. Nuk koordinohet shumë me policinë e shtetit, sepse kanë frikë se mund të dalin informacione. Dhe mund dalin informacione. Unë duhet të kuptoj pak se e bëm një ndërprerje. Ky pra po flisim për personazhin në fjalë, Enea Sulejmani që drejtonte edhe këtë grupin. Mosha 28 vjeç. Sa kohë mendohet sipas informacioneve që këta ti kanë qenë në terren duke një grup i strukturuar? Sa kohë mendohet? Një vit, mendohet 3 vite, mendohet, nuk e di, 5 vite? A i kishte kohë i cili punonte në lëndën narkotike. Pra, unë duhet të kuptoj, këtë tempulli që quhet një mega operacion, ky grup i strukturuar, sa kohë ka që është në terren, që të quhet vërtet një mega operacion? Po, arrestimi i Enea Sulejmanit u bë me 21 mars, u bë rastisht. Nuk është se po e gjurmonin. Ndolli për faktin, kishin informacione se ishte një person i cili po shiste drogë, dhe në momentin që u përball patrulla me të, pra kjo është një kapje rastësishme? Kapje rastishme u plagos nga polici i patrullës, sepse nuk ju bindur, dhe të morë një plumë në këmë, dhe më pas u zbërthyja. Pra, i gjithë tempulli i tre është nga 21 marsi, deri tani sa jemi në maj, ka shkaqën koha e vëzhgimit e tyre. Nuk e se kam pasur informacione të detajuar policia në lirë. Një aksidental, jasim do, po pra, po kjo është, dhe me të kjo është një hetim aksidental një farë forma. Hetim aksidental nga zbërtimi telefonit e Enea Sulejmani. Ndryshe nga tempulli një për shkak që i kishte mbi një vit që po e vëzhgonin. Pikërisht. Do të thotë ky flasim për një grup të mirë organizuar, pra unë dua të kuptoj sa kohë ka ky grup që ka qenë në aksion. Pra sa kohë ka që kanë punuar nën hundën e policisë? Me vite. Me vite. Dhe fakti që Enea Sulejmani më bëri përshtypje, unë nuk kisha informacione, po ishte kreu i shoqatës
të autobusëve ndër qytet, as ishte një tjetër kamuflazh për profilin e tij. Se për këtë duhet të pyet, është mendohet se mund të ketë transportuar apo të ketë përdorur lidhjet me, sepse ti përmendë pak më parë taksit, po, edhe me autobus? Kam përshtypje e kanë ndihmuar këtë fakt, nuk kam informacione, po kam përshtypje momentin që paraqitesh para oficerëve të policisë, si profesues institucional, mund të kesh momente që kanë pasur probleme, mund të ftuara në media të ndryshme, që është bërë figurë publike, mund të ketë folur për problematika të tilla, e kanë ndihmuar në pra ka shfrytzuar pozicionin ose shumë se sa mund ta ketë përdorur për tregti, po thua. Absolutisht, e ka shfrytzuar pozicionin që të kamuflohet edhe të ketë një figurë pozitive. Erali çfarë më ka bërë përshtypje që kemi vënë edhe në media kohë të fundit, është folur për përdorimin e taksive tashmë për shpërndarjen e drogës, një fenomen që në Europë duhet thënë ka qenë pak më i dëgjuar, në Shqipëri jo. Duket se edhe prostitucioni dhe droga nëpërmjet taksive është shtuar tashmë në listën e krimeve. Ndoshta edhe po shtohen kaq shumë. Ndoshta nuk ka pasur vëmendje. Apo s'ka pasur vëmendje. Ndoshta nuk ka pasur vëmendje. Ka qenë e përhershme, kam përshtypje. Taksistët janë, sidomos taksistët natën, janë kanë informacione për gjithçka. Sidomos për sa i përket pjesës së jetës së natës, sidomos jetës së natës, pjesës së prostitucionit, pjesës së lëndëve narkotike, janë të kundërndolur dhe gjen gjithçka. Po një pjesë e mirë e tyre janë edhe të përfshirë në këto grupe kriminale. Po këta janë sekser taksit, nuk janë besojat organizatorët apo ata cilët e shpërndajnë. E shpërndajnë, domethënë mallin, e kanë fjalën se sekseret. Janë sekser kryesisht bëjnë lidhje. Momentin që një person futet në makinën e tyre dhe i kërkon se ku mund gjen, për shembull, ku mund gjen droga apo ku mund gjen lëndë narkotike apo prostituta, ato i bën të mundë lidhet, kanë lidhet me hotelet, kanë lidhet si në këtë rast. Po bëhet për taksi sporadike apo për taksi të cilat janë rrjet me emër? Rrjet me emër, taksi sporadike, por është në mas pjesa taksive. Nuk është se vetëm një si individ apo dy. Si të cilat janë brenda? Po tjetër. Po kryesisht janë individët. Është taksisti. Është individi që taksisti, individi i cili okay. I merret. Nuk e marrin përsi për të pronarët e taksive që tani e shpërndan vetë, e mban në taksi dhe e shpërndan e shet vetë apo po thjesht e dërgon tek pika taktit. Ka raste që shpërndan vetë, ka raste që e dërgon te pika kontaktit. Kam përshtypje tani më shumë i dërgon te pika kontaktit sepse janë shtuar kontrollet për shkak të faktit që kanë dalë informacione friksohen më shumë dhe kanë më shumë frikë ta kenë kontaktin e drejtë për drejtë apo ta mbajnë mallin në makinë sepse janë shtuar edhe kontrollet. Po janë mosha sepse taksistët ç'është e vërteta në kur mendon për një taksist janë kryesisht mosha të mëdha, të paktën mbi 40 vjeç. Tani ato sot kanë ndryshuar trendin. Po, këtë do të thotë. Tani kanë edhe taksistë. Kanë taksistë vajza apo vajza të reja. Kryesisht pjesë e këtij grupi, të paktën në grupin që arrestuan ditën e djeshme kanë qenë persona të rinj, kanë qenë nga mosha 19 deri në moshën 40 vjeçare, nuk kanë qenë persona po thamë me një moshë më të madhe. Duke nisur nga fakti që Enea Sulejmani është një djalë i ri, do të thonë që është 28 vjeçar. Megjithatë, duke qenë se jemi jo dhe mua kjo gjë po më bën përshtypje, pra mosha e tij 28 vjeç, dhe të mendosh se kreu një bandë, është e çuditshme. Po këta modele që ofron shoqëria shqiptare, fakti që joshen nga leku i shpejt, nga një punë që nuk është punë realisht, nuk është punë si zgjoni unë gjës apo unë që bëj punën time, edhe joshen nga kjo gjë. Kë ke hetuar ti në këtë rast? Ti ke hetuar gjithë aksionin, gjithë operacionin? Unë kam hetuar gjithë aksionin, edhe kam pasur dieni që në momentin që është zbërthyer telefoni i Enea Sulejmanit, edhe aty janë parë lidhje shqetësuese të tij. Edhe prandaj thashë, mbeta pak i shkënjur kur nuk pash personat e policisë të arrestuar apo drejtues. Do të zbulosh ti emër? Unë nuk do të zbuloj emra, por shpresoj të ketë një aksion të dytë, edhe shpresoj të ketë një pastrim në rradhët e policisë nga këto individ. Mjafton të shkosh në drejtorinë. Në cilat nivele flasim? Flasim nivele drejtorësh. Drejtora policie, të cilët janë kapur në shiko, shumë e thjeshtë. Mjafton të shkosh në drejtorinë e policisë, drejtorinë e përgjithshme të policisë, të shohësh vetëm një ditë në momentin që hyn drejtorat. Shiko makinat e tyre me qindra mijëra euro, shiko veshjet e tyre, shiko aksesorët e tyre. E ekspozojnë, thua? Ekspozojnë, absolutisht ekspozojnë dhe futen me krenari. Kam qenë të paktën për sa i përket punës, 2 apo 3 ditë me radhë, kam qenë në drejtorinë e përgjithshme të policisë, sepse doja të flisja me një drejtor, dhe u shokova me atë që pash. Drejtora policie që kanë makina me qindra mijëra euro, si i bën?
Kur pagat në fakt janë minimale dhe ne jemi ankuar. Kemi bërë emisione që policët, policia nga këto mega operacione. Palejon ti përdorin për përdorim personal. Mund të shiten ankande. Nuk e di se si funksionon nga në raport me shtetin, sepse jashtë funksionon që mund të marrësh. Pse jo? Kalon të aksesor pastaj. Shohim morat e tyre, shohim edhe këto të konfiskuara. E kuptojmë realisht se nga vin ato para. Prandaj them që gjithmonë shpresohet të goditet koka. Plus se sa veraldo këtë pjesën, që është pak vështirë që t'i jap akses një person që është thjesht një polici thjesht, kur ky lloj aksesi një farmeri apo që të bëhet një syqor duhet të bërë nga një drejtues. Çfarë drejtorët, po, drejtorët që të mos kapen nga hetimet të tjera. Lidhet me njëri tjetrin. Përqinjen me njëri tjetrin. Çdo aktivitet kriminal, mendoj unë, po, në Shqipëri, është e pamundur që të mos ketë një dorë mbrojtëse. Është e pamundur që të mos jetë dikush nga autoritetet që i ofron mbrojtje. Po. Qofse kemi një call center. Është e pamundur që drejtuesi i call centerit mos ketë një drejtues policie që i thotë vazhdo aktivitetin, sepse ti ke përqinjen tënde. Qofse ke një rrjet prostitucioni. Pse edhe në masazhet në Tiranë, që i përket qendrave të masazhit, po. Bën operacione. Të cilat komentojnë gjithmonë, po nuk janë mbyllur. Pikërisht, bën operacione të vazhdueshme, por nuk është se bën operacione totale që mbyllen. No, tani në Tiranë, nëse shkam në Tiranë, ne e dim ku sporadike kanë qenë, edhe bën lajm një po të mbyllet, pra, bëhet lajm. Janë edhe aksione të cilat janë të orientuara drejt një biznesi që mbyllet konkurrencë. Po ato që prishin janë prishje pazare shtu apo bëhet për shkak të konkurrencës? Po nuk di të them, sepse ka patjetër që ka dhe individ pozitiv në policitë të shtetit që mundohet të bëjnë punën e tyre, se edhe fakti që janë arrestuar 600 vet, do të thotë që në këto operacione të tempullit ka pasur ndikim edhe është për të provizuar. Por po politika sa e përfshirë është apo sa ndim ofron në këtë lloj situatash? Pra lidhet politike me vet drejtorët e këtyre policive, sepse dhe ata e kanë një përgjegjës mbi kokë dhe sigurisht ata zëvendësohen, ndryshohen dhe politika sigurisht i shikon gjitha këto. Po kur flasim në nivel drejtorësh në polici, imagjino se sa ndikim kanë në politikë. Kurse ministri, ato, ministrat. Po patjetër, ministrat, ke deputet ministrat. që kanë, ose në një pjesë të deputetëve kemi në burg. Ato deputet janë në burg sepse kanë kryer veprimtari, veprimtari legale. Që kanë pasur një të shkuar që e ka pasur një të ngjashme. A do ketë një tempull 4? Shpresoj që po. Po të ketë tempull brenda policisë. Jo vetëm me trafikantë. Si e vetingu i policisë që nisi dhe u la në mes. 2 muaj, 10 muaj. Personalisht, unë kam besim të spak, edhe AMP-ja policisë që është autoritetin mbikëqyrës policore, po mundohet të bëjë një punë të mirë, pavarësisht se kanë pasur edhe përplasje këto konkurrencat me territorinë e brendshme të policisë. Por shpresoj që të ketë një pastrim. Shpresoj të ketë pastrim që të rritet edhe besimi në popull. Dua të ndalem edhe pak tek rasti i fundit që kemi qenë ditën e djeshme duke diskutuar. Rastin e policit i cili përdorte apo shantazhonte edhe vajzat duke i marrë edhe deri në 2000 euro. Pse, punojnë se kryente marrëdhënie seksuale, i shfrytëzonte ato etj. A ka dalë kjo ndoshta edhe nga përgjimet e tempullit, tani që e mendoj që janë dy lajme kaq afër? Jo, kanë qenë gjëra të kundërta. Kanë qenë ndërra, ka qenë denoncimi që ka shkuar tek AMP-ja, që është autoriteti i mbikëqyrjes policore, dhe më pas ato kanë bërë të mundër evidentimin. Se në fillim doli që ishte një pseudo. Pra, vishte rrobat e policisë? Po, por në të vërtetë është apo nuk është pjesë e policisë? Është pjesë e policisë sepse ka dalë me njoftim zyrtar edhe nga autoriteti mbikëqyrjes policore që është arrestuar një person i cili bënte një veprimtari të tillë. Po prapo, në fillim kur është ndarë, kur doli si informacion edhe në media, doli si kamufluar, pra që vishte uniformën e policisë dhe i shantazhonte duke i gënjur. Por me sa duket nuk ka qenë duke gënjur, pra ka qenë një punonjës e policisë. Sa informacione kam, ka qenë punonjës e policisë, po gjithmonë informacionet e para janë kakofonike, edhe nuk është se ka deri momentin që e zbardhën të gjitha detajet. Edhe, po, ja këtë individ, për shumë, që, po, sërish të them që kënë nuk është problemi kryesor, është një individ i cili pa tjetër, është ftyra e keshë policisë, të regonë se në qënë e vjenë policisë. Jo, ekspertët të regon... ditë, hodhën edhe pistën që nuk ka qenë i vetëm, sepse është e pa mundur që të shitet i vetëm, të shitet i vetëm si një loj shantajji apo mënyre. Po pa tjetër, mund tjetë. Edhe mund tjetë. Edhe mund tjetë, sepse i bje që a i ka shkuar e ka bërë shantazh dhe ka marrë shifra të majhë me parash. Drejt këtyre grupeve që merren dhe i kanë dalë me eskortat. Oke. Okay. Erel, do të falenderojmë shumë që ishe me në. Interesante, prisim tempullin 4, ndoshta vetingu në polici.